E dini që Oktoberfest është një nga festat më të bukura që mund të shkoni ndonjëherë. Kjo ishte eksperienca ime dhe doja t'rregoj çdo detaj. Dita e parë nisi duke arritur në hotel ku paulaner na kishte përgatitur një pritje me të vërtet shumë të bukur, direkt mora një paulaner për ta pirë. Më pas u nisëm për të provuar veshje tradicionale, i provova dhe zgjodha këtë veshje si përfundim që mendoj se ishte shumë e bukur. Kjo ishte darka që na kishin përgatitur, unë kisha mendjen te ushqimi normalisht. Disa nga ushqimet tradicionale ishin me të vërtet shumë të mira, kjo ëmbëlsira më ka lënë pa fjalë. Shkojmë tek dita e dytë ku ne morëm karrocën me kuaj për të shkuar tek Oktoberfest, pra tek eventi, pam disa nga lojrat më të famshme dhe më fani që ishin aty. Energjia në Oktoberfest ishte me të vërtetë e veçantë, gjithë ishin veshur me veshje tradicionale. Ne shkuam për të ngrënë drekën. Përsëri provuam disa gjëra që unë nuk e kisha ngrënë asnjëherë më parë, paulaneri nuk pungonte në asnjë moment. Më pas shkuam tek lojrat. Lojra e parë ishte kjo me qitje që nuk e dija që kisha këto lloj aftësish. Kjo ishte një nga rrotat gjigante më të mëdha në Europë dhe unë nuk e dija këtë fakt. Ne hypëm e provuam dhe pamja nga aty ishte shumë bukur. Më në fund koha për të shkuar tek tenda e paulanerit që është një nga tendat më të bukura të Oktoberfestit ku energjia është fantastike. Mund t'ju them vetëm diçka, mos e humbisni si eksperiencë.